Ndërgjegjësimi I të rinjve dhe komunitetit për një mjedis më të pastër ishte motoja e një projekti lançuar nga organizata rinore Unic Junior Enterprises në partneritet me të tjera organizata nga vendet të tjera të Europës që kanë të njëjtin mision qytetar. Një projekt I tillë I cili nisot me pastrimin e bregdetit pranë Curilave për të vijuar në ditët e ardhshme edhe me zonat të tjera të vijës bregdetare të Durrësit u prezantua dhe mori mbështetjen e krerëve më të lartë të pushtetit vendor në Durrës. Roland Xhelilaj, prefekti I qarkut të Durrësit, duke e vlerësuar dhe mbështetur këtë projekt ndërgjegjësues për një mjedis më të pastër, u shpreh ndër të tjera se projekte dhe nisma të tilla përçojnë mesazhin e duhur për mbrojtjen e mjedisit, duke e trajtuar këtë si pron të përbashkët që ruhet brez pas brezi. Na vjen mirë që shohim tri nga vende të ndryshme me komisi të ndryshme që kanë dhe ndajnë të njëjtin mendim dhe bëjnë të njëjtën përpjekje për mbrojtjen e mjedisit duke respektuar në radhë parë atë dhe duke bërë gjithë përpjekjen dhe luftën e domosdoshme për ta mirëmbajtur atë. Kjo sjell për ne një mesazh shumë të fuqishëm që mbrojtja e mjedisit është detyrë shumë e rëndësishme. Aq më tepër që ne jemi të bindur duke u nisur dhe nga veprimtarit të tillat përbashkëta, që mjedisi nuk është pronë që I përket një brezi, por është një pronë që I transmetohet nga brezi në brez, dhe sa më mirë të përdore dhe të mirëmarrët aji, aq më e mirë është zhvillohet jeta si mas brezeve që kalojnë në këtë. Të gjitha njësit që veprojnë qarkun e Durrësit, institucioni prefektit, këshilli qarkut, njësit e qeverisës vendore, I janë përpjekur të jenë aktiv në menaxhimin dhe mbrojtjen e mjedisit. Megjithatë, duhet theksuar që me gjithë punën e bërë ka shumë ende për të bërë. Ndërkohë menaxherja e këtij projekti, Faula Hodaj, mbi mesazhin që përçon një projekt I tillë, u shpreh. Projekti përfaqëson pastrimin e mjedisit, pastrimin e zonave bregdetare, pra neve duam që të rrisim sado pak dhe të japim një kontribut nga ana e të rinjve dhe Takimi me prefektin në kupton pikërisht këtë, në kupton ndërgjegjësimin që dhe njësitë vendore mund të ndihmojnë, pra pushteti vendor ndihmon tek të rinjt, ndihmon aktivizimin e të rinjve, që ata të kuptojnë që mjedisi që ndërtojmë sot është ajo që do të kemi edhe për të ardhmen tonë. Në këtë projekt pastrimi që nisot dhe mbyllet më 12 maj janë të angazhuar rreth 30 vullnetar përfaqësues nga organizatat partnere në projekt.